Nuk është vetëm kalaja e Ruzafës që tërheq turistët të huaj në qytetin e Shkodrës. Ura Mesit dhe banesat e vjetra shkodrane janë të tjera monumente që marrin vëmendje të madhe nga turistët të huaj. Një gjë e tillë pohohet nga vetë drejtoria e Drejtorisë Rajonale të Kulturës Kombëtare Shkodër, Majlinda Laçaj. Tura Mesit është një ndër objektet më të kërkuara faktikisht për sa i përket dëshirës për ta vizituar dhe për të njohur me historinë e arkitekturën e saj, por ka edhe disa objektet e tjera me të cilat mund të përmend edhe banesa tashmë karakteristike të qytetit të Shkodrës, të cilat mendoj që duhet Bashkia e Shkodrës të bëjë ndoshta një punë më të madhe për të përfshirë në guidën turistike të qytetit si një potencial i mirë edhe i zhvillimit ekonomik të qytetit. Gjithashtu ka pasur ndërhyrje në objektet e trashëgimisë kulturore. Kemi pasur gojë ndërhyrje restauruese në objektet e trashëgimisë kulturore, duke përfshirë kala, banesa, ura, qoftë në aspektin e restaurimit të konsolidimit, por edhe të mirëmbajtjes nga bimësia. Ndërsa për vitin që vjen në fakt kemi menduar, përveç aspektit të trashëgimisë, kemi planifikuar që të jemi më të përfshirë edhe për sa i përket programeve të edukimit. Kemi menduar dhe kemi planifikuar që vitin që vjen të bëhet ndërhyrje konsoliduese dhe restaurime në 30 objekte. Bashkëpunime kemi konkretisht me drejtorinë e trashëgimisë së kulturës në Bashkinë Shkodër. Drejtoria Rajonale e Kulturës Kombëtare Shkodër po bashkëpunojnë për hartimin e projektit restaurues për banesën e Oso Kukës, që është edhe muzeu historik i qytetit. Kështu që jemi në hapat përfundimtar të hartimit të projektit, i cili do implementohet pastaj në zbatimin e tij për restaurim. Ndër të tjera, Laçaj bëri me dije se DRKK ka hartuar një plan masash për rritjen e numrit të turistëve në monumente të ndryshme.